Desha të trajtoj edhe që dyja lidhen edhe me personalitetin atë që keni qenë ma përpara, që dy, edhe mënyrën qysh jeni ofru në Parti Demokratike. Do t'ishte lajmi mirë për secilin që subjektet politike vrapojnë pas kuadra personaliteteve më të shume të shoqërisë sektor caktume, personalitet dëshmume që od me menaxhime tjera, mënyrë që politikës me i prodhu diçka të mirë, rezultate të mira, edhe realisht kjo masane me uni në shoqëni. Zoti Hasani nuk menoj që është i rinë politik, realisht nuk menoj që një prej aseteve që thash, ose që përmendi është koha e gjatë e menaxhimit në Komitetin Olimpik, janë pikrisht njerëz të PDK-s që kanë qenë të angazhuar me ja mirëmbajt pozitën edhe aty, sepse zoti Krasniqi për një kohë ministër i kulturës, ka qenë nënkryetari i Komitetit Olimpik, zoti Haxhiu, Shasivar Haxhiu, ka qenë nënkryetari i Komitetit Olimpik. Ne i dim akuzat se si në prag të zgjedhjeve në komitet janë licencu edhe federata fiktive në mënyrë që me qu delegat aty dhe licencimin e ka bo ministri. Prej ministrit ka shku kjo, pra bashkjetesa e zotit Hasani ose bashkëveprimtaria me njerëz të politikës, veçmas të PDK-s, është e mëshme, edhe unë tash druaj që nëse përvoja ose mënyra që e ka mirëmbajt pozitën në komitet, me i shërby edhe masane edhe në politik, mundet me qenë pak problematike. E dyta tek zoti Berisha, tash nuk e di, a jeni prurje në PDK, apo jeni antari moshëm i PDK-s. Sepse ju thatë jeni boti, por zoti Homë do ju prezentoj si prurje e re. Nëse babaj juj është themelusi PDK-s, atëherë na po flasëm për këto feudet mrena partisë. Jo veç në PDK, po fatkeqësisht po e karakterizoj secilin parti kjo gjë kur baba e që djalin kandidat, vllave që motrën, ai tjetri e që nipin e tjera dhe masanej kjo po ingulfat partit edhe në parti, në listat kandidatve, po janë kryesisht njerëz që pas vete kanë njerëz të fortë. Edhe jo domosdoshmërisht meritokracia, po është ajo që përcaktusja se cila duhet të jetë lista. Ju folët për vete, thatë që keni studiu edhe në Amerikë dhe tjera, po fatkeqësisht po zëm. Unë, si njoni prej gazetarëve që i bje që pak ma shumë se sa publiku i rëndëm të i përcjell zhvillimet politike, përcjell personalitet tjera, për herë të parë ju kam pa, kur e keni prit zotin Thaçi. Dhe nëse partia ju është ofru juve për shkak të asoj fotografie, kish me qenë lajm i keq, edhe për partin, edhe për juve. Pra, partis edhe Kosovës i duhet një personalitet, një kuadër i fort i sektorit shëndetësisë, po jo pse rastësisht qëllon një doktor ta presë zotin Thaçi për ta që erdhe dhe vizitoj babajnë e tij të shtruar në spital. Ideja është kjo. Çka prodhon ose çka përfiton politika për juve nëse i kemë parasysh këto rrethona që unë i përmenda. Mirë, ta dëgjojmë zotin Hasani njerë, pastaj zotin Berisha. Njoja Komitetit Olimpik të Kosovës nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar s'ka qenë rastësi. Është rezultat i një pune disa vjeqare edhe planifikuar në mënyrë të jashtëzakonshme që mundet me shërby si një shembull i mirë edhe për qeveritë e ardhshme. Po e them pa modesti. Por, e kemi analizuar mirë kartën olimpike. I kemi analizuar mirë të gjitha statutet e federatave ndërkombëtare se cilat federata mund të antarësohen në ato federata ndërkombëtare.
dhe kemi konstatuar se ka federata që nuk kanë shansa me u njoftë. Po vetëm kështu, a keni pas regulativ të brendshme? Po. Për një federat, sa regione është dashur të ketë klube? Në 5 klube minimumi ka qenë në 3 regione. Në 3 regione, ka pas tilla që si kanë pas në 3 regione. Prandaj, kjo është ideja. Unë të tregoj edhe... Kjo është ideja sa i takon klubeve që nuk kanë pas, federatave që nuk kanë pas klube dhe janë bo për qëllime për të deleguar anëtar në kuvend për para procesit zgjedhor. Okej, kështu kanë thonë ata kundërshtarët, kur s'kanë pas asnjëherë. Unë fola për akuza publike, pra gjithçka që apo flas është për akuza që janë publike. Po. Do të thotë, kur i kemi analizuar federatat, kemi kuptuar që ka federata kombëtare tonat që s'kanë shansa me u pranu, ka federata që kanë gjasa, edhe ka federata që janë lehtë pranueshme. Disa prej këtyre federatave lehtë pranueshme nuk kanë ekzistu në Kosovë. Dhe me qenë se kjo ka qenë një kusht teknik, para ti kushtit politik, ne kemi gjetë njerëz të vullnetit mirë, të themelojnë klubet, do më thonë, dalime veç pëse kanë nisë iniciativa prej nesh, e jo që është normale, iniciativat të nisën nga bashkësitë lokale, nga qytetet e tjera, të themelojnë klubet, kur bëhen 5 klube në 3 regione, është si minimum, atëherë formohet federata. Në këtë rast, do më thonë, iniciativat kanë ardhur nga ne, sepse ka qenë me interes për t'i ba minimum 5 federata olimpike të Kosovës të njohura nga federatat përkatëse ndërkombëtare. Dhe tash kjo u keq përdor. Do më thonë se tash këtyne nëse jenë themelun qatë formë, edhe kanë ardhë si delegat, këta i kanë konsiderua që u përbëhet për vota. Ju garantoj që si ba për vota, edhe të fundit edhe ata që kanë qenë pak ma të zëshëm atë botë, saksisht e din që kjo që them unë është... Njona prej federata, po e zëm, u thiqen nga djali juj. Po. E këtyne fiktive është fjalla. Këtyne që prezentoshin si fiktive. Peshngritja, Federata e peshngritjes i ka klubet e mjaftueshme, i mban kampionate. Për tash nuk e di, po për kohën thuaj që s'ka pas mjaftueshëm, do më kjo është ideja. Po s'ka mujt mu licencu, edhe federata ndërkombëtare. Ma heret, janë licencu në përmjet politikës, e politika është Ministri i Kulturës, dhe Ministri i Kulturës, ju e dini kush ka qenë. Edhe sa kam qenë unë e presidenti Komitetit Olimpik, janë ndërru 10 ose 11 ministra. Jam të shkryt një libër, edhe jam të janë nxjerr të mirat e të këqijat se cilit për sportin e Kosovës që kanë bo. Do më thonë, zbat fjallë veç për ministrin Krasniqi, po bëhet fjallë për të gjithë ministrat në këtë periudhë. Po tani që jeni politika, do